Ndërko tani do të shkojmë në një vënd të qetë, në një vënd ku ka pa fund libra dhe vetëm ledzohet. Do të ikim në një bibliotek duke shënë sa ta të dy sonte kam vendosur që të ledzojnë që ditrisht dhe bëhet fjalë pikërisht për Kapo Kaplanin dhe Hekrin! Libra pas ka këtu e! Ua, ku që di që bekan seksit këtu në bibliotekë? Pëpse ma, që a një dhe ka seksi me librat? E, ju lutem, ju lutem, mba një qëtësi, është bibliotekë këtu. Që a një dhe ka seksi me librat? Po pyet ma në Ministrinë e Kulturës, se ata e dinë. Ule, ule zënjë, se po një në bibliotekë tu e. Pyet në Ministrinë e Kulturës, se ata e dinë. Dhe këmë e qëtë, hajtë qëtë, hajtë. I e këtu? Moj, qërë kë? Këte, moj, këte! A, po kjo është ministri! Ullë me zeri, se një bibliotekë këtu, ullë zeri! Pa tjetër, pa tjetër. Ministri, këtu vjene? Po, po, vjen gjdo javë edhe sot e ka ditën që vjen. Ashtu, po kur e? Kullet, kullet për gjësit këtu? Kullet, kullet ke këtë tavolina këtu, pa. Unë po ullem tu, ka po? Ti ikë për jashta, kur të vite putet i vi këtu, në me safara e silë këtu, pa sajnë, do marë farat, ti do... Po ke ardhur për të mësuar o plene, për të mësuar... Po falë, të policis jeni u vaj? Policia është tona, moj, që ardua të policis neve, po në për neve. Policia, po në për... A, ky është bjali një deputeti. Ashtu, ha? A, se pas kemi ardhur mirë. Sa bukë është biblioteka, ha? Që kam qenë burkë, s'kam qenë bibliotekë, më? Ba, mërë t'je kam librat që janë këshu që kanë ka pakun ka që largë nga njeri tjetëri. Po një e grisa, të da vrojt ka pakun, qke? Ja, ma, po pasaj si të nëmësoj të nëmëroj unë, apo... Që me kipi nëmëroj t'je mësoj? Po si, ja, për të nëmëruar, një shi, dy shi, tre shi, katra, që... Po, ma, po... Po, asi bëjmë si kur ka ledzuar të rjetën kë. Normal, ta merë librin lumi. O shpirt, o zemër, o drit, o flori, po ku jesë dhe kam gjysore që të marë në telefon? Ku jemë? Qa kemë, o vase, po flasë telefon? Qef, apo qef? Qor? Se qa janë ja dy kalamaj këtu? Qa po... Qa po bëndi? Më ka marë mali, do vitë të tako... E, bëj edhe njerë, bëj. O zemër, se qa është një majmun këtu. Ma bunga. Këtu më në bibliotekë. Në bibliotekë! Po, ullë më zërë, zërë bibliotekë. Ullë zërë, ullë zërë. Bibliotekë, jemi në bibliotekë. Edhe njerë, edhe njerë. Jemi në bibliotekë, orë. E, o zemër, më thotë këj, majmuni, ullë zërinë. Po fletë, një që fletë majmuni, unë e kam për balë të i thusë fletë. Një sekundë, një sekundë. Ej, ej, qa kishe vaj? Më thuj? Rebi në bibliotekë, më të të shqinterë, e të ledzoj më në qikë. A më si a futë kotë. Ej, o zemër, më thotë, ule zerin, më se jemi në bibliotekë. Po e shenë njërëtë, se njërëtë. A të qonë, po në bibliotekë më jemi dërgoj ajo zysha, dërgoj merë liber, më thamu se së fusë klasë, a kupton? Iki, puqë. Për në falë është se të lamë dhe ty pa e puthur të dashurë, nësa është dyërë puq-puq. E, e këtë gjuar t'ja të përralën me qeros? E, po si, që fiton sa erë qeros si fiton? Qa thua, po është edhe një kjo e fundit fare me qeros, që qerosin nuk djetë se qëfar i bëjnë. Qar i bëjnë qerosit të? I eqë një qime dhe janë ngullin një qime. Në fund fare të përralës. Kjo bot, nuk e ti asjeni! Nuk e ti asun! Nuk e ti asin! Hajde më këtu, hajde. Hajde më këtu, hajde më këtu. Qarë presun të ndodhë? U pres t'i pej presion ministri t'i marë tenderin? Më zbërti. Unë më zbërtasë, se më zbërtasë? Jem bibliotekë, u lezëj. U pres t'i marë ministri tenderin t'i pej presion, më delë këm qufo dhe bubi ka qurel, qesh këm më? Qish këmo, qish këmo, me ben ma si vandam zvartëzkën e gërë që i hajmët. Hej, unë e zërin, të korte! Mo shdo t'u ule dhe pandalonat? Pa dhe t'i ule shpandalonat, e qare? Kam frikë se do të trëmbeni.
Tamaj do ta bëj me vllatë vogël më duket. Po jo, jo, kujdes, kemi frikë se çunit e deputetit, e kemi frikë shumë atë. Po si, po mamam çare ka ky? Mamaja ti? Është gruaja e deputetit. Haçi ti. Po. Jo. Dizi është burra se më ngritë nervat i mua tashi. Se të bëj që të duket të e dashura tante si e dashura ti me pasaj, mori vesh? Dretoj, dretoj e qik mirë, dretoj e qik mirë. Mi pas ke dhe këto leshka të cikur të kanë njërë dhe shoshet për vizitë. Bëja shaka, më vlaj. Po bëja shaka. Mori vesh. Po bëja shaka, më vlaj. Bëj qik atë lojë, bëj qik atë lojë. E për qik të lojë. Ka për qik të lipi, më ngrit qik të lipi. A më me e qik lipi, në e qik lipi. O më vaj. Haj, meshme! Hej, hej! Me, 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 qik, me, me, lipo! Hej! Të bashkë, me, oba! Ja, kështë bed! Me, lipo! Në qëndër! Oba, shë! Se e në bibliotektu! Oba! Ndim, ndim! E guron, miren qikësi në burg, ti që se more njërësi në burg. Po, sa në përse burg? Qaka, qaka, qa ndohë? Unë lezeri se në bibliotekë, unë lezeri. Qupa me ministrin. U, ja po është, ja po vjen këtu. Po, për para se dvi këtu, a i shkon të i lokali për balë, se rritë një dhonë priveme të dashurën. Qarë do, ti qarë bën atje? Nuk e di qarë bën a i, po libra nuk ledzon njërë. Po, kur ledzon, pasaj? Pastaj vjen këtu edhe ullet e mban në prerë të dashurën edhe shohin bashk video në telefon me humor. E kuran, do vem në dhoma prive dhe ja tregojnë ati të dashurën, do të mbaj në prerin e ti apo në timin. Kujtës, kujtës, të ishe mrapsa të gjithë e për ministri. Do të mbaj në prerin e ti apo timin. Ua, pas ati qatë ma dhe o prerin së të rishe mrapsa. Ha! Ua! Të rishe mrapsa të gjepere? Pa të rishë mërëse? U da vashë, është kosa e mështirë është? Së mështirë! Ajde dhe më shpejt në ministri urgjit. Ura të, ura të, dhe të zonë e një. Dhe të zonë libra se më zikëta një ryqë. Se njëre ti një ratë në bibliotekë ngellet.